Kuptoj. Këto janë gjërat të cilat kanë ndodhur dhe sigurisht që ky është fokusi i punës tonë. Ky është objekti i punës tuaj. Këtë gjë, verifikojmë dhe të doni nuk ju lë dot indiferent një fakt i tillë. Gjendi, tani jemi tek ty ose jemi tek policia shtetit më qartë. Më shumë se sa tek ju personalisht, por atë çfarë përfaqësoni edhe në këtë panel edhe në përditshmërinë tuaj. Do vazhdoj tempulli? Sigurisht që cili është objektivi që i është vendosur? Sigurisht që kur zhvillohet një operacion apo një mega operacion, ka një plan operacional të hartuar dhe të miratuar, i cili ka një afat fillimi dhe një afat përfundimi, por siç e tha dhe ish drejtuesi policisë, informacionin, sjell informacionin, ndjekan dinamik me prokurorin, nxjerr informacione të tjera dhe kjo ka sjell që operacioni Tempulli 2 është në vijim. Sigurisht që policia ka disa objektiva, një prej objektivave e ka arritur për pastrimin e territorit të jashtëm të shkollave. Okay. Nuk do të isha as pak dakord që ta inkriminoja shkollën dhe s'është thënë asnjëherë nga policia e shtetit që është ka problematik brenda shkollës. E kuptoj, territori për jashtë. As ka dështuar sistemi arsimor, sepse kanë qenë në rregull, ka pasur bashkëpunim shumë të mirë shkolla me policinë. Por në punën e policia nuk bën vetëm mega operacion, ka një punë të përditshme dhe vetëm gjatë vitit 2023 policia ka zhvilluar 1195 operacione. Këto operacione kanë qenë në fusha të ndryshme ku janë evidentuar dhe janë shfaqur paligjshmëritë. Ka parandaluar kësi objektiv që ka objektivin e partë për mushës mision të saj, ka parandalimin, ka parandaluar 67 ngjarje të rënda kriminale. Do mi lësh në fund të, se kam dhe një pjesë të fundi. Do me okay. Gjithë të operacionet e tjera okay. Dhe punën tjetër përveç luftës kundër pastrimit. Ta mbyllim para se shkojmë në publicitet me objektivin e Tempullit dhe kur Tempulli do quhet një operacion i suksesshëm, me objektiva të arritura dhe do kalohet, po themi, në një drejtim tjetër. Dhe ju keni lënë jashtë pjesës së Tempullit edhe goditjen e kultivimit të bimë narkotike, që është pjesë e Tempullit, ku policia e shtetit këtë vit ka azjesuar mbi 293.000 bim narkotike, janë arrestuar 375 persona, mbi distyre financus, porosit, kultivus, të cilët, prodhojnë kanabis që e marrin. Jo, të gjithë në burg shkojnë, thotë ose. Jo, sigurisht që të gjithë në burg shkojnë, thotë ose. Genti, çfarë sasi e drogrash është kapur, të paktën nga Tempulli? Dhe duke nisur nga më të rëndat. Po, sigurisht kapur kokainë, heroinë, kanabis, tani nuk i kam të sakta këto shifrat të para, po mund të them se në Tempullin e parë është kapur mbi 800 kg kanabis, diku tek 15 kg kokainë. A mund t'i bëni pyetje, të lutem? Po, për detaj për Tempullin në këtë pjesë. Në dy operacionet, sa është sasia më e madhe e drogës që është kapur ke një person apo disa persona që kanë qenë bashkëpunim me njëri tjetrin? Nga 1 deri në 2.5 kg. Kokain. 1 deri në 2.5 kg që e ka pasur apo se duan një njerëz ose një grup. Zbuluar origjina e kësaj nga ka ardhur kjo? Është pjesë e hetimit dhe me që më pyet për këtë dhe më pyet Jonita, po ta them që Tempulli do të harrojë edhe këtu. Në me thënë, e ka për objektiv të arrije dhe të origjina e lëndës narkotike? Ne, po bashkëpunojmë ngushtësisht me agjenci licbatuse, jo vetëm për në vendit, po dhe jashtë vendit, dhe operacioni Tempulli, si që tha dhe Arbër, ishte një indikator shumë i mirë që tregoi bashkëpunimin e shkëlqyeshëm të policisë shtetit me prokurorit e juridikësionit të përgjishëm dhe marrëdhënien shumë të shkëlqyer me SPAK-un. Okej, okay, dakor. Si dhe me gjithë agjencitë e tjera. Fationi tha pak përpara e tha Arbri, suksesin, Fationi tha pak përpara çfarë shohim ne në teren është luftë institucionesh me njëra tjetrën. Është e vërtet çfarë ka tregu Tempulli? Ka bashkëpunim? Ka bashkëpunim shumë të mirë. Kemi në qoftë se ne nuk do të kishim mbështetjen e prokurorisë, ne nuk mund ta zhvillonim dot. Kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me prokurorit në mënyrën në shkallë siprore bashkëpunimi.